Gostam de ter vocês no canal íntimo. Adesso do të tregoj një të shtun tipike, po thuajse, të përditshmërisë time. Sot do ikim, sepse dua të blej një çantë tjetër të Obegut. Unë kam këtë, po normalisht nga që ka mbi 6 muaj, është vjetruar pak, jo vjetruar, po i ka dalë pak ngjyra sepse unë kam qenë kaq kujdesshme dhe kam përdorur edhe në diell, në plazh, kudo. Dhe duke qenë se e kam vënë re që po e përdor kaq shpesh, doja që të merrja edhe një tjetër, në mënyrë që të përdorja edhe atë dhe të mos vjetrohej vetëm kjo e shkreta. Kështu që mendoj se do marr të njëjtën format, Obegun original, atë klasikun, sepse mban shumë, por gjithsesi, derisa të shkoj atje, do update-ohemi prapë. Me qëra fjalla, unë po ik tek Obegu që ndodhet tutje më së mëshiri, se është një kohë kaq e mirë, sa mendoj është shumë e kotë ta shfrytëzosh për të lëvizur me makinë, ose për t'ikur edhe tek Tegu për të mbytur në dyqane, kështu që vendosa që të eci në këtë rrugën e bukur të më së mëshiri, po pa rrita me qëra fjalla. Okej, tani pas ka kaq shumë opsione, këtu sa do ndryshohet mendja me siguri. S'kemi Francesca? Mirë. Kjo është Agosa që është brapa Obegut, që do më ndihmoj të zgjat çantën sot apo jo? Po. Do më ndihmosh ti personalisht. E kam këtë nder. Një sy dyqanit edhe paka shumë di se çfarë më pëlqen dhe çfarë jo, por siç e thash, do fokusohem sot tek këto çantat që janë çantat klasike të Obegut. Dhe besoj se edhe ju mund ta dalloni se kush është ngjyra që më ra më njëherë në sy. Kështu që mund të marrim atë? Dhe dua të më ndihmosh pak me krijimin e çantës, që edhe ta shpjegojmë që çanta vjen në fillim është vetëm baza dhe më pas mund ta mbushësh, mund ta dekorosh si të duash ti. Më pas mund t'i vendosësh aksesorët ekstra. Edhe këto për shkakun mund t'i ndryshosh, siç ta bëjmë edhe ne tani. Fillimisht pas bazës vendoset pjesa e brendshme. Pjesa e brendshme në rastin konkret. Kështu që do shikojmë çfarë veshësh të brendshme i shkojnë kësaj. Këto janë modelet që kemi për atë lloj formati. Po, se formatet ndryshme kanë modele ndryshme apo jo? Nuk janë, për shkakun këtë mund mos ta gjesh me një format tjetër. Po. Okej. Tani mua, ky është modeli i fundit që na ka ardhur tek veshjet e brendshme, ndaj kemi në dy ngjyra. Okej. Ti nxjerrin një herë të dyja që ti shikojmë se këto të dyja, njëra nga këto të dyja më pëlqen për atë se më duket më verore. Patjetër. Shikojmë të dyja. Edhe pse kishte 1.000.000 gjëra të tjera. Ky është material cop, kam përshtypjen, ndërsa unë kam velvet tek kjo e imja, pra ata që më kanë pyetur. Dhe do t'i provojmë të dyja tek çanta që të shikoj se kush qëndron më mirë sipas preferencës sime normalisht. Që nga shumë e bukur edhe për plazh, po edhe kur udhton, vetëm se kam frikë se mund të bëhet pis shpejt. Në fakt e mira e këtij modeli është e Obegut në përgjithësi është se ju mund t'ia hiqni pjesët. Po, edhe ta lash, po. Edhe kjo pjesa e gomës mund të fshihet kollaj, besoj. Po, dhe baza mund ta pastrosh me një peshqir të butë ose me sfungjerin oklin që e gjeni edhe tek dyqanet tona. Okej, mund të provojmë edhe tjetrën tani? Që të shikoj të dyja. Edhe kjo shkon ka fatikisht. Mendova se do ta erësonte pak. Cilë mendon ti? Ma më pëlqen të dyja. Tani, se unë jam bja këtu nuk zgjedh asnjëherë. Atëherë, mund të ta provojmë me ripat. Me veshjen e zi dhe me ripat e zinë si fillim dhe pastaj mund të bëjmë edhe një kombinim tjetër. Po, okay. Provojmë edhe pastaj këtë me ripat zinë këto këtu. Po.
Dhe më thënë, edhe ripat ka lojet të ndryshme. Për shumë për këtë çantën, me nduham këto 4 loje ripash. Është kjo ripi me këtë zinxhirin, që më duket shumë klasike. I shkon edhe çantave më të vogla, kam përshtypjen edhe më shumë. Është kjo ripi që e kam edhe unë. Është një kjo ripi tjetër, që është edhe më i gjatë. Kemi dhe litarët, pasaj që e transformon çantën dhe e kthen në një çantë pak më verore dhe për periudhën e plazhit. Edhe për plazh, po. Edhe duket fikse për plazh. Domethënë këto mund t'i blini edhe më vonë për të ndryshuar diçka nga çanta. Për shkakun këto ripat do t'i blija për të shkuar në plazh. Do t'i vendosja me këto, do t'hiqja këtë gjën brenda dhe do ta lija vetëm me këtë gomë. Po. Kështu që e provojmë një herë me atë që the ti, me ripat, se këtyre ripave po. Është veprimi i parë që bëjmë, vendosim veshjen e brendshme dhe fillojmë me montimin e ripave. Si fillim e vendosim te baza, fiksojmë dhe veshjen e brendshme dhe bëjmë montimin nga brenda që është shumë e thjeshtë, mund ta bëj edhe kushdo vetë në shtëpi. Super. Sa e bukur. Kjo prindë për ata persona që pyesin vazhdimisht për shumë për pjesët, a mund t'i vendosin vetë ose a mund t'i vendosin për të blerë vetëm një pjesë të një çante? Unë për shembull, nëse nuk do kisha shumë buxhet, do merja vetëm gomën edhe ripat, edhe më pas do vija për të marr pjesët e tjera. Po, nuk është nevoja ta blesh të gjithë nëse nuk e mundsi. Mund të zgjidhni çfarë pjesë të doj. Atëherë unë këto do ta nxjerr në Instagram, sepse dua që njerëzit, domethënë ju që po shikoni, ta vendosni, do marrim këtë apo do marrim opsionin e parë që do ta formoj pas pak. Kështu që mund të votoni. Po e bëj safe që të bëjmë edhe tjetrën dhe ti bashkoj të dyja fotot. Tani do të numëroj se sa kohë do të duhet për ta çmontuar të gjithën. Kjo është masia më e madhe e kësaj forme, apo jo? Atjede. Dhe në një format pak më të vogël që kemi të ekspozuar dhe të. Ja, është këtu. Çanta nuk dëmtohet duke e bërë 100 herë këtë gjën apo jo? Jo, absolutisht. Se vetëm i vetëm veprim që bëhet është vetëm vendosja e ripave. E ripave. Super. Ok, besoj se e kupton se kush është e preferuara ime. Ne do ta postojmë. Ok, unë provova dy opsione, tani do provoj dy opsione të tjera apo një opsion kemi. Dy të tjera, opsioni i ripave me zinxhir dhe opsioni i litarve. Të dyja të provoj tani dhe edhe këtë foton do ta hedh se dëshmëron syzet. Edhe këtë foton do ta hedh në Instagram dhe pastaj do zgjidh se kush ka marrë më shumë vota. Zot, do të marr gjitha ripat. Super edhe kjo. Dhe këto ripat kishin një mënyrë tjetër apo ja? Po. Si fillim futet pjesa metalike dhe pjesa e bazës. Fiksohet me veshjen e brendshme. Bëjmë të njëjtin veprim me të dyja krahët e ripave. Futet pjesa e zinxhirit, e futet edhe pjesa e tapës, që shërben për mbylljen e ripit. Dhe rrotullohet pastaj njësoj si gjithë modelet e tjera të ripave. Thjesht, domethënë, thjesht futet zinxhiri. Pjesa e zinxhirit që futeshin në një mënyrë tjetër ndryshe nga ripat e zakonshëm. Ne më bëri edhe më shumë konfuze me këtë zinxhirin qendrore. Do të thonë asnjëra nga këto 4 opsione nuk është e njëjta me tjetrën. Kështu që uroj që të votoni mirë, të mos marr të gabuar sipas jush. Tani do kthehemi pas pak që do kemi përgjigjen se cilën do të marr. Gocat janë futur në aksion, po votojnë edhe për vetë se cilën të marr. Nuk va tregoj. Unë vura re që këtu ka edhe një stacion tjetër të vogël që më duk shumë interesant. Është me këto zemrat e vogël. Do vendosen në çdo çantë apo jo? Vendoset baza te makineria. Nëse dëshironi nevojë me edhe një provë, mund të zgjidhni një zemër. Hapë e zinë bardë. Si fillim vendoset baza, pasi okay. është vendosur përqinat e pjesë e makineris, vendosim zemrën dhe sigurisht klienti e zjetë pozicionimi se ku e dëshiron, për në rrasin konkret, pa. Për të vendosim të duhet. Duket shumë shumë satisfying ajo pjesa. Po kjo vjen se kjo këtë më të rrotullosh në qërë pozicionit të duash më mbrapa. Po të dua ta ndryshoj ngjyrën, e ndryshoj do? Po patjetër, e ndryshoj me datë. Zbulova që si ajo e bardha që më pëlqeu mua, po që juve nuk e zgjodhët. Pas ka dhe të verdh që mund të shkoj shumë çantë, sepse mund ta bëj thyerjen vetëm kjo pjesa e bardhë. Kështu do provojmë edhe këtë si mundësi të fundit. Edhe do shikojmë çfarë do të jetë. Ti nuk e prisaj që mbi 600 veta nga ju të votonit vetëm për një çantë, nga 5 çanta që nxorra. Preferuara ime faktikisht ka qenë ajo e verdha me ripa të verdhë, por duke qenë se ju premtova që do zgjedh atë që do zgjidhni ju, mora. Edhe kjo është shumë e bukur faktikisht.
ka edhe këtë detajin këtu që e bën edhe më verore, po edhe mund të shkoj me shumë shumë veshje mbase se sa e bardha ose e verdha. Si përveç kësaj gjëtë që bëm një dëm të madh financiar, do bëm edhe një dëm tjetër edhe më të madh financiar, sepse unë do të blej Dartit një biçikletë surprizë. Faktikisht ja kanë vjedhur të shkretit të kvalat im, kushdo që ja ka vjedhur, je njëri shumë i kesh edhe i lik, dhe nga që unë nuk ditja biçikletës, blej disa do më dimoj që ta të dherë në shpi, sepse më vjen shumë zorë të vi të iki me atë biçikletës në madhe këshu. Rrugës, kështu që tani jemi drejt dyqanit të biçikletave për të bërë dëmin tjetër. Jo, por që të të gjithë të biçikletat shumë. U, rra një milek, s'ka që se e merë. U, u vrave? Oke, të kështë nëse gledi sa rra nga nga jo biçikleta. Ne vendosë marrë një biçikletë tjetër, jo atë që kisha planifikuar në fillim, sepse ishte shumë më sportive, ishte më e lartë. Edhe kjo tjetër që morëm ishte më për qytet, kishte vend për të vendosur dosjet, edhe ishte më komode, domethënë, shpresoj. Nëse nuk i pëlqen, mund ta ndryshojmë gjithsesi se pak a shumë me të njëjtat çmime ishin. Një ditë shumë shumë e shpejtë kjo e sot, ja. Hey, do të dalë sjas. Të dalë jashtë. Po. Pse? Kontare. Të qërë? Shumë shumë barë. Oke, tani do t'ju tregoj aventurën time të radhës për këtë fundjavë, sepse me sa duhet këtë fundjavë e ka marrë shumë seriosisht dhe duhet të bëjt të gjitha gjërat në një fundjavë. Tani do t'ikim që t'bëjmë dy tatuaje. Say what? Atër, unë një bëj këtu tatuaje, tek Marko është kjo pyemi apo jo? Po. Edhe kjo është Mihali. Ç'kemi? Mihali thaj që do na duhet vetëm 5 minutë kohë. 5 i bje, një për njërën, 4 për tjetërën. Dhe do shikojmë tani se kjo ka qenë e tmerrshme. Edhe këtë veshje fjala këtu e kam bërë, vetëm se kam bërë një djalë tjetër, edhe këtë mbrapa të kurrizi. Kjo kam përshtypjen se do të doj shumë punë të rregullohet. Po. Jo, e kam fjalën të rregullohet se është bërë vetëm që 15 vjeç. Shikon ti? Nuk do të shkoj. Jo? Zësh. Është bërë që 15 vjeç, i bie që ka kaluar 8 vjet. Okay, si që mund t'a keni vërre, unë e mbyllë shumë vonë vlogun tim, sepse harroj në njëherë, kështu që kjo është momenti që unë do të mbyllë vlogun që do t'dali tani, vlogun që unë bëra dhe tatuajt dhe 1 milion gjëra dhe tjera. Atëherë, për t'a mbyllur, unë duhet të bëjë dhe një mini unboxing të vogël të disa produkteve të reja që kam marrë. Është kjo ora që kam marrë nga Daniel Wellington, po e kthej kamerën kthej që ta shikonë më mirë. Edhe ideja është që mora një orë, që ishte paka shumë klasike dhe më pëlqeu se kishte këtë blum këtu. E mora petit me përmasën më të vogël, por me marrjen e kësaj orës mora edhe rifat falas për një orë tjetër që kam. Kështu që këtë ofertën e keni deri në 20 prill. Nëse merrni një orë, merrni rifat falas për orën që dëshironi të blini ose një orë tjetër. Unë mora këtë rifat e bardh për orën kafe që kam. Mendoj që do t'i shkoj shumë lukut tim pranë verore dhe veror, sepse e bardha dihet që e tregon edhe më bukur ngjyrën e trupit që merr në ver. Kjo është zgjedhja ime. Mund të përdorni edhe kodin Sara Karaj për Daniel Wellington për DW për të marrë 15% ulje. Të gjitha këto i keni deri në datën 20 prill. Me shafjarë kjo pjesa nuk është fare sponsorizuar, thjesht më pëlqeu si ofertë dhe data ndaja me ju. Kaq kisha për ju në vlogun e kësaj fundjave. Unë shpresoj shumë që kjo video t'ju ketë pëlqyer dhe t'ju ketë qenë ndryshe, se vërtet për mua ishte super ndryshe. Bashkë do shihemi në videon e radhës. Mua, patim.